Në futbol, ndofqja e pabesueshmja të bëhet e besueshme. Shkodra që është mësuar të dalë nga përmbytjet, më në fund këtë rituale ka provuar dhe në futbol. Në Loro Boriqi, përballë flamurtarit, janë fiksuar shifra që vërtet pa kush e besonte. 3-3, plot 6 gola dhe plot spektakël, por spati fitues dhe askush nuk u gëzua. Pas disa rasteve në dy portat, si rufen e qiell të pastër, vjen dhurata e pare e kuqe bluve për vlonjatët. Një top i nisur drejt të Mevzakës, gjen këmbët e Osmanit, që në tentativë për ta larguar, e dërgon atje ku nuk duhej, pra në rjet. 0-1 në minutën e 28. Vlonjatët marrin zemër dhe nisin të gatuajnë fitore madhe. 4 minuta më pas, në skenë shfaqet Muzaka, të cilit i jepet një top i artë dhe ai nuk shpërdoron, por përballë Vujadinovic gjen rrjetën e tij. Shënon dhe fikson 0-2. Kaç mjafton për pjesën e parë? Edhe pjesa e dytë duket se ka të njëjtin emër, flamurtarin, që është fatlum me golin e tretë. Minuta e 53 është fatlumë për papën dhe për miqt, 0-3. E pabesueshme, por që shumë shpejt fshihet nga kujtesa. Rexha, pa kaluar 10 minuta, bën më të mirë në mundshme dhe nxjerr nga arkivi i tij një gol që ndes shpresën. Godet nga afër dhe shënon golin e parë, 3-1. Një gol që vendos zemër në fush për skuadrën e Durrës. Në minutën e 78, një aksion model me Rexhën, Hajdarin dhe Dalipin ka finalen e tij, golin e dytë. Ky i fundit me portën bosh dërgon topin në rjetë dhe ngushton shifrat në 3-2. Minutat në vazhdim kanë përsëri emrin e flamurtarit me Memelin dhe Lenën, që rrezikon dy herë, por pa fat për të shënuar golin e sigurisë. Ana tjetër e medaljes është për Vllaznin, e cila në 5 minutat e shtesës zbulon nga fundi i dheut barazimin. Rexha, më i mirë në fush, pasi triblon mjaft bukur, shënon dhe golin e tretë, duke i hequr 3 pikshin flamurtarit, që e gatoi shumë shpejt, por që nuk diti ta ruaj. Një ndeshje që spati fitues, nuk pati të lumtur, por pati spektakël për tifozët. Në rast të Muzakës, se pretendon Muzaka për një 11 metrësh. Edhe sepse është në sulm, se po të ishte në mbrojtjen e Vllaznisë. Shikoj, shihni edhe sa keq shikoni skuadrën. Jo vetëm që kjo është domor faull, por shikoj skuadrën. Tre mbrojtësa me katër sulmues. Shikoj. Pra ti kur je 3-2, edhe rri me kaq njerëz mangut atje është e habitshme. Shikoj. Tre njerëz aty. Gjithë golitet, po dhe i dyti po ajo punë. Shiko, edhe s'paska gabime teknike. Edhe që skuadra lutën mes fushën e vetë. A, pra. Se të që bërë. Por atë fashon e që 3-3 rezultat, kush nuk ka shikun ndeshjen, thot, a, ka qenë ndeshja fantastik bukur, por ma te për rezultati. Për tifozat. Pjesat dhe musë atyre që shvelë të ndeshje, nuk i din këto gjona që din ju dhe. E që shkon kjo? Ne shikojmë edhe unë jam një nga ata, ne shikojmë që ka lojë, ka entuziazëm, ka gora, pastaj, por natyrisht, kërë e analizoni ju, ati është, ata vetëm, bila është tifozëve femurtare e Vllaznisë, ata janë... Kurse nga të dytë, patjetër probleme dhe veta, pra se ti ke shkuar, ta qësh, shiko, ta qësh... Ne tu jemi për tifozët, nuk jemi, kërë e janë...